Ndonjëherë haroj të buzëqesh. Lediana Prenga e pikëlluar sigurisht që poston foto në profilin e saj në Instagram, madje me thënjet e saj të ditës, ajo bën për vete të gjithë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Lediana ditën e sotme ka publikuar një foto e cila shihet me një gotë shampanje në dorë dhe me një buzëqeshje në fytyrën e saj që e karakterizon atë gjithmonë. Lediana shkruan për bri fotos: "Ndonjëherë harroj të buzëqesh, po pastaj kujtoj dhëmbët e bukur që kam dhe vazhdoj të buzëqesh. Këtë duket se çdo gjë ka marrë një tjetër kthes, pasi të gjithë kuptuan deri në pjesën e parë të shprehjes së saj se Lediana është e mërzitur dhe madje nuk dëshiron të buzëqesh, por në fakt ajo ka dashur të bëjë një reklamim dhëmbëve dhe dentistës ku i ka bërë, kështu që Lediana, si gjithmonë, arrin të marrë atë çfarë don në postimet e saj duke nxjerr kuptimin që ajo vetë dëshiron të marrë."